Ndoshta, nuk është e vështirë të gjenda njerëz të fushës së artit, poezisë, aktrimit, por që të shohim njerëz të rinë në këto fusha, nuk është edhe aq e lehtë. Flutur Mustafa është një poet e re në botën e shkrimeve, një aktor dhe një skenariste. Po fillojmë ta prezantojmë atë si shkrimtare. Pasi ajo, si e vogël, filloi të merret me shkrime, për të vazhduar tutje, duke bërë dhe më e zonja, se cilën ditë. Ishte pikërisht klasa 5, ku ja nisi këtë rrugtim të bukur dhe po ashtë të vështirë, pasi botën e saj shpirtërore, do a lënë në duar lexuesve. Jo, kam fillu me shkru që është në klasë 5, që i bjen diku në 17 vjeqe, edhe, mirë po, ata janë kanë qenë do të poezi që sot kër i lexoj e thëmu beba vogël, amo seriozisht ja kam fillu me shkru në shkollë të mes me viti 3 gjimnaz. Botimi i poezisë së poetës së re kishte një histori shumë të bukur, që vazhdoi përgjatë 7 viteve, derisa jo arriti të mbledh poezitë të gjitha sirtareve, për të hedhur në botim për gjitha ardarsit e poezis. Sa më tepër depërton në thellësinë e librit të saj, aq më tepër të manit mosha poetës dhe pjekuria e vargjeve. Ka një histori shumë të lezetshme, kisha thonë në botimi poezive, duke që kam pas një farë përvoje në televizion lokal të Ulqinit me një program të fëmijëve dhe po vjen një promovuese e re, atë bot ishte në tetën klas, ajo që promovoj ke librin e vetë në poezi, edhe më bo një përshtypje se edhe në shkruj, po i them botusit edhe ani këmë bledhe, edhe kur ti është gati, unë e ti botaj. Të një ndoshta kanë kalu 7-8 vite, edhe po më thotë flutur, unë nuk e haroj premtimin, edhe po du thotë ato poezit me mje gjitha që ka i ki. Unë e përshëndes shumë botusin nga zmen qitakun që më ka më përkra me botu librin, edhe unë e përbëjtoj poezit e mija ju, ato janë të mijat edhe diqysh e ke një përgjegjësi kur dalin prej dorës tënde se tani e ka dikush tjetër shpirtin tënë në dorë edhe e lexon edhe e shfleton. Majt, para 2 viteve. Pas promovimit të librit në Shkodër, në vëndin ku është e gjitha e ka poetëve dhe shkrimtarve më të mdhej të Shqipëris, a ju pranua dhe në shoqatën shkrimtarve, si antarja më e re, për t'i hapur asaj derën dhe për ta motivuar atë. U bo prurimi tani, u bo shumë muj më pas, në fund të vitit në vjetor, u bo në Ulqin, u bo në Shkodër në janar, edhe u bo dhe në Prishtinë këto në një televizion. Edhe pas prurimit librit në Shkodër, e theksoj që Shkodër është një provim që duhet kalu gjithësësi, të paktën për pjesën tonë atje, pa dhe për tu në Kosovë, dhe antarësohem në shoqatën e shkrimtarëve të Shkodrës, si e para jashtë teritorit të Shqipërisë, e para antarësuar. Tani e kam marrë ndoshta gjysë viti, apo disa muaj pak më tepër epitetin antarja më e re e shoqatës shkrimtarëve. Më të marrë forcën dhe motivimin nga sofra poetike shkodrane, Flutra merr pjesë në festivalin e poezisë në Ulqin, vendin e dashurisë shpirtërore, vend lindjen e saj. Ajo mori vendin e parë në çmimin e publikut, duke vlerësuar mjaft për interpretimin e saj. Ka qenë festivali i poezisë të pabotume, po ashtu në Shkodër, edhe ata kërkonin poezi që nuk kanë qenë të botume asnjëherë dhe ngegnishte. Aktrimi ishte pjesa e dytë shpirtërore e poetes Flutur Mustafa, ku u ngjit në skenën e teatrit për të luajtur në dramën Cervantes dhe Ulqinea, me regji të Nubi Abazajit, me skenar të vetë Fluturës. Kjo dramë është luajtur në 3 teatrët kombëtare të 3 shteteve, në Ulqin, Shqipëri dhe në Kosovë. Para se të botoj libri, po mendoj kur ishte në botim, unë kam qenë angazhuar me një shfaqje teatrale që ka ardhur pas një pauze 20 vjeçare në Ulqin, duke pas parasysh që nuk ka as teatr themeluar edhe një grup vullnetar që e don dhe dashuron artin. Kemi vënë skenë shfaqjen Cervantes dhe Dulcinea, që trajton legjendën e Miguel de Cervantes, kur thuhet se ka qenë i burgosur edhe i zonë në rob i ulqinakve. Për post tekstit që ka qenë në bashka autorsi, kam qenë do të të dhe roli kryesor, Dulcinea. Ajo shfaqje ka pas një rrugëtim jo shumë gjatë, por as shkurt, duke theksu që është dhënë në Prishtinë, teatrin Dodona, në teatrin Kombëtar Tiranës, në teatrin e Durrësit Aleksandër Mojsiu dhe në festivalin e dramës amatore të 24-tin
të Bjellopolës, do të thotë është në veri më lehtë një qytet që nuk ka shqiptar. Aktorja nga Ulqini, plot talent dhe pasion për aktrim, mori për të dytën herë rolin kryesor në një tjetër shfaqje, në kurodramën Kalendari. Por pse i pëlqen Prishtina e shumë asaj? Dhe çfarë e lidh me këtë qytet palum, do na tregoj vet ajo. E kom dije që Prishtina është ajo që po du me studiu. Edhe duke marrë parasysh që dhe prindi jem ka studiu në Prishtinë, edhe ne kemi ndoshta një familiarizim atje për me Kosovën, jemi ma afër, se ndoshta jemi kon ma jashtë territori Shqipërisë, jemi kon si të lanën jashtë dhe kemi pas dhëtë një mentalitet edhe krejt. Është i treti vit, pasi që unë vijoj studimet në fakultetin juridik. Këtu jem me tri cimere tjera, tri shoqet e mia, njën është edhe që e kom një herit edhe kolege në fakultet. Edhe kemi kryu një rrath gozat mirë, me gjithë se na të Ulqinit, këtë do që shkojmë e kena rrethin e Ulqinit. Një talent e re, e përkushtua mjaft pas letrave, shkrimeve, na zbuloj edhe disa detaje rreth librit të dytë, për tani në zhanin e romanit. Fludra për momentin, po e shkru një roman. Romani ka një gjysë viti që kam fillu me e shkru dhe alo nuk është gati. Do jetë dishka më relaksuse, me një temë sociale, që pak është trajtu, edhe po garantoj një sen që do të ketë pak feminizëm, edhe do të ketë një luftë për drejtat barabarta. Ama do të trajtoj një temë shumë sociale dhe shumë bukur që ndoshta femrat kanë me lexu ma shumë, por ju kushtot me shkullë ma tepër. Takimi radhës me poetën e re, aktoren, skenaristën, besoj që do tjetë promovimi romanit me temë sociale, apo dhe ndonjë shfaqje të radhës, pasi ajo ka vazhduar këtë rrugë këtë artit dhe s'do të ndalet asnjëherë. Hey there Delilah, here's to you, this one's for you.